إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد الله نفالندرويم فالندرين شيطان مدنيس اللهت se vetëm a i meriton të falendrohet për mirësit e panumërta që në ka dhuru, në këtë fej e vetëme e pranuar të Allahu në ka udhëzu, Allahu në falendrojmë që në ka dhonë jetë që Allahu në të madhrojmë dhe këtë muaj të begat muajin e Ramazanit të përjetojmë, duke kërkuar nga Zoti i madhë rahmetin e ti, faljen e ti, udhëzimin e ti, bereqetin që Allahu Azza wa Jall kërkon nga robrit që ne të kërkojmë nga mirësit e ti. Salata dhe selama i dërgojmë pejgamberit a.s. familjes ti dhe gjithë atyve që ndjekin rrugën e islami deri në ditën e kiametit. Në këtë ditë Ramazani lusim Allahun që Allahu agjerimin ton ta ketë pranuar. Kur'anin, leximin, duat tona dhe gjithë veprat e mira që i bëjmë, ti gjejmë në mizanul hasanat në peshoje në ditën e kiametit, kur dhe shpërblehet robi të kë Allahu subhanahu wa ta'ala. Besimtar të ndërum, do t'i kalojmë disa momente, disa qaste me një adhurim të veçantë. Allahu neve na ka obligu me shumë adhurime dhe lloj-lloj adhurimesh. Ka adhurim që është me bindje, adhurim me gjuhë, ka adhurim që bëhet vepër me trupin tanë, ka adhurim që bëhet me pasurinë tënde. Dhe ne në dy ditët e kaluara folëm për muajin apo programoj jetën tënde në Ramazan dhe dje pse Allahu ka bërë shumë madhështore agjërimin për besimtarët. Sot do të ndalemi të një temë që Allahu ka përmendur shumë vende në Kur'an edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon për një hadith shumë madhështor, një ndodhi që ka ndodhur komunikimi i tij me Xhibrilin, hadithi i Xhibrilit. Takim Xhibrili në formë të njeriu vjen te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, hadithi i njohur, dhe i tha ja Rasulullah, çka është Islam? Thot Islam është shahadet, namaz, Ramazan, zekat dhe haxh. E pastaj e pyti, çka është iman? Iman është me besu Allahun, shartët e imanit, me besu Allahun, mi besu me laqët, mi besu pejgambert, mi besu librat, me besu në kada dhe kaderin e Allahut, me besu në ditën e kiametit, ashtu me radhë. Pyetja e tretë, i tha, e çka është ihsan? Shqip përkthehet bamirësi. Thot, ihsan është me madhru Allahun sukur me pa, edhe pse ti nuk e shef, Allahu të shef. Këtë konsiderat duhet me pas muslimani. Edhe kjo është grada Islam, iman, ihsan, gradë më e lartë. Pastaj e pyeti, tha, kur është kiameti? Ata nuk e din, tha, as ai çka pyet, e as ai çka përgjigjet. E pyetën Rasulullahin alayhis salam, ai pyeti dhe heci, nuk la trag, shkretin. I than, kush ishte ky? Tha, ky ishte Xhibrili, erdhi më mësua juve fejen. Qaj Gjibril a.s. që erë të Muhamedi a.s. në kam suar edhe ne dhe Muhamedi a.s. me mësu këtë fej. E sot, shahadetin e kena kalzu, namazin e kena kalzu, Ramazanin e kena kalzu, besimin në Allah po, me laqet po, kritë në regu. Që kjo faza e tretë, ihsan lëkit, ku është në raport me ne dhe ihsan lëkit? Qka të me thonë ihsan? Bamirësia me mëndu se kitë i badetet ti që i banë, jenë në vëzhgimin e të madhit Allah, Allahu ashtë të përcjell. Prandaj, titulli i ligjëratës sodit është kajmak i ibadeteve. Kajmak i ibadeteve. Pse pi thamë kajmak i ibadeteve?
Se nëse nuk i ban ibadetet tjera, duke pas konsiderat se Allah ashtu të pa ty të falë, Allah ashtu të përcjell ty të agjeru, Allah ashtu të përcjell ty të folë dhe ti që ke armën ndëgju fjallin e Zotit. Mura, kabe, je nën kontrolin e të madhit Zot. Atëherë besimi jatë nuk është të mungon kajmaki, të mungon esenca e besimit në Allahun e madhë, subhanahu wa ta'ala. Në dynjat ka lumej, në dynjat ka krua, që ka burim të ujnave, ka reka të ndryshëm, ama ato ku shkojnë, ku derdhen? Kri derdhen në deti. Njëri u udhëton në ditë, 24 orë, ama e ka me hangër mëngjes, drek, dark. Në Ramazan, qka ha? E ka stacionin e ushqimit të trupit të ti në syfyrë dhe në iftarë. E Allahu neve na ka caktu disa stacione në dynjot, më në men. 5 stacionet jonë të ditës që ne marim energji për me shku ka Allahu i janë. Cili është ajo? 5 stacionet jonë 5 kote namazit. Edhe njeriu merë energji shkon ka Allahu, nuk është i njëjtë ai që falë kohë në namazit 5 dhe ai që ka falët bajramën bajram. Kjo është komparacioni, qëfar energji e ti ke marë, qarë ushqimi e ke ushqi trupin për me shku ka Allah. Prandaj, ushqimi i shpirti ton është namazi dhe jonë 5 stacione që njeriu e mush me energji vetën. Ndrego, po është, Ramazani është njëherë, qka është në vjetë, një muaj Ramazan prej 12-ve. E merë një energji që ne jemi dëshmitar kretë ju qka jemi, se ne për në me imanin e kena matë fort në Ramazan. Njeriu merë energji pozitive për shkak rahmetit Zotit në Ramazan. Për shkak se Allah lëshon begatit mëdhaja dhe jep bereqetet shumë të si qka në hadithet e pejgamberit a.s. Edhe kjo ndodhë një herë, një muaj, një vjetë. Merë energji, 5 herë në ditë, stacioni joti, a je nalë, a s'je nalë, a ke marë, a s'ke nalë. Me pas me kërë një ullëtim tanin edhe sheh ka e kuqet ka, me nëzje pretë me mushë në pompën e benzinës. Pse? Se jetë në rrugë, që shja ke mësyti ta Allah i jetë me shku pa namaz. Jetë në rrugë. Që shdo në ti me shku ta Allah i, Allah i s'ka obligu 12 muj, 1 muj në Ramazan, me madhnu Allahun me agjeru. E po hoqë në vjetë, po në vjetë është njëherë, një jetë, njëherë është një stacion shumë i veçantë, aja është mi thonë Allahut lebejk, Allahum e lebejk. Edhe kitë të lojët stacioneve, dikun e merat energji dhe dikun dush me mëri. Ajo është ndeti. Lumejt, rekat, burimet, krojt, krejt ujnat derdhen ndeti. Ku derdhen? Derdhen pi ku kina ardhë, të ki madhë i Zotë, subhanahu wa ta'ala. Atëherë ti, këtë energji tanën që e ke marë, adhurimet e tona që i bajna, a i kina me ihsan lëk as i kina. Prandaj e quajta temën, kajmak i ibadeteve. Ju që ka jeni këtu dhe ata që ndëgjojnë këtë ligjerat, duke këshilluar unë vetëm dhe juve, nëse doni me ditë namazi jonë, agjërimi jonë, ibadeti jonë, sa ka vlerë, kujtoje, sa herë e ke kujtu Allahun gjatë veprimit, adhurimit tanë që ti e kry në adhurimin ndaj madhnisë Allahut. A ke pa një punëtor që punon me një kompani, kur ka kamera shumë, e kontrolon vetën, eventualisht mos pe kontrolon mbikëqyrësi në orar të punës, ose menaxheri, ose shefi, dhe është i kujdesshëm, me bo me hi shefi live, i gjallë, në zyre, apo në punëtori, apo dikun, qka banaj? Minë njerë qohë dhe punon. Edhe ka qëtë me bo punën mësë miri. E po masi para shefit tanë, pundonësit tanë, pe bajshë punën se a i pëtë paka, atëra nuk mendonë se Allah është Semiun, Besir, Shef dhe Dëgjon. A nuk kemi në të vedishëm se Allah o agjerimin tanë e për cjell, ledzimin e Koranit tanë e për cjell, sadakan tanë e për cjell, bamirsin tanë e për cjell. Prandaj, bamirsia është qëllës i gjdo mirësie. Ihsan lëki është, bamirsia është grada me lartë e imanit që krejt ujna derdhet në qatë det. Allah në mundsoft neve në këtë Ramazan me ngrit vedijen e bamirsijës që krejt punë të mira që i bëjmë, shpresojmë në shpërblimin e Allah dhe të kemi nën kujdes vetë vetën, që Allahu të përcjellë dhe je nën bikëqyrjen e të madhit Allah subhanahu wa ta'ala.
Për shka? Për shkak se ihsan, bamirësia, është shkak që Allahu të shpërblen ty në dynja dhe në ahiret. Grada më e lartë e bamirësis është me kuptu se jenë në bikëqyrjen e të madhit Allah me kontinuitet të vazhdushëm. Ti që agjeron, ti që falë, ti që lexon Kur'an, ti që vetëm një sen, kujdes, Allahu është të përcjell. Ngritë kvalitetin e ibadetit tanë, ngritë ibadetin tanë, tek Allahu që Allahu ta pranon duke e kujtuar se Allahu të përcjell dhe ti këtë adhurim, këtë ibadet ja dedikon veç madhnisë Allahu subhanahu wa taala. Ti që erdhën këtë dynjë kemi ardhur me bë mirë, jo me bë keq. Me bë mirë, qelësi të mirës është me thonë ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Qelësi të mirës është me thënë amentu billahi wa melaiketihi wa kutubihi wa rasulihi. Qelësi të mirës është me falë namazin. Qelësi të mirës është me ndihmu njerëzve. Qelësi mirë është me respektu prindërit. Qelësi mirë është me nderu kujshien. Qelësi të mirës, krejtë këto janë bamirësi. Starton me shahadet, se Allah nuk e pranon pa shahadet bamirësinë tënde. E nëse ne e kemi këtë iman në zemrën tonë që e dojmë Allahun, e kemi këtë bindje dhe e kemi pritë këtë muaj të Ramazanit të veçantë me adhurim, atër këto adhurime t'i bëjmë me kajmak. Qëka është ai kajmak? Të kujtojmë se Allahu të përcjell ty në adhurimet e tua. Pse? Se thotë Allahu në Kur'an, hel gjeza u li ihsani, illa li ihsan. Bamirësia nuk shpërblehet ndryshe, vetëm me bamirësi. Ibn Abasi ka thonë, bamirësia është në dynjat, njëri u cili banë, e gjenë e korë në ahiret. E qëka është ihsan? Është shahadeti, e dyta ihsan, hel gjeza u li ihsani, illa li ihsan, kanë thonë komentatorët e Kur'anit, është gjenneti, Allah i nasip në boftë. Prandaj, ne kemi janë në dynjot me bo mirë për me shku në gjennet jetën e përhershme, se kjo jetë është e përkoshme. Atër banë mirë, se Allahu i donë njerëzit që bëjnë mirë. Hel gjeza u li ihsani, illa li ihsan, pse se ata që i kemi për cilë dhe nuk e kanë këtë si tipar, këtë cilësi të bamirësis, thojnë, rabbi rgjerini la alli amel salihan fima të rekt. O Allah, ah, së kur të më këthejsh, këthejmë edhe njëherë të bëj vepra të mira. Të bëj mirë në dynjot, se sfitohet gjenneti pa bo mirë në dynjot. Atërë e në udhë billah, njëri ju ja ban mirë, ja ban keq. Atërë që shakem si gjenneti ti me vepra të këqia, me vepra të shumëtume. Prandaj, grada prej gradave të larta të imanit, është ngritja e vedijës tonë, që krejt i badetet, qka i bajmë? Ti bajmë vetëm për hirë të Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe kjo është ndjenjë që duhet me pasë Zotit për cilë. Tre herë e thashë këtë fjallë, me qëllim. Pse e thamë? Se shpesh herë e harrojmë se Allahi ashtu të për cilë ty në namazin tanë, në agjerimin tanë, në tregtijën tanë, në veprat e tua. Ti mundesh me mashtru njerion. Allahi se në mashtron. Thotë Allahu në Koran, ja ale muhain e tul ajn, wa ma tuhfi sudur. Allahu e din qka më shef syni tradhtar dhe qka më shef njeriu në gjoksi në zemrën e ti. Allah i të shef, e din ti me sy kur të bajsh dhe ja ban me sy dikujna, ose për ta mashtru dikan, ose për ta tradhtu dikan, dhe e din se qka ki ti në zemrën tënde. Prandaj, Allahu i madh na porosit në Kur'anin famlar, inna Allah i amuru bil adli wal ihsan, na urdhron në drejtësi, inna Allah i amuru bil adli, pastaj, jamur bil adli wal ihsan, dhe në bamirësi. Prandaj feja o bamirësi, shahadeti bamirësi, namazi bamirësi, edukimi i fëmijëve është bamirësi, kujdesi ndaj nderit dhe familjes është bamirësi, kujdesi ndaj kujshijes është bamirësi, kujdesi ndaj xhamatit është bamirësi, ndaj hoxhës hafizit është bamirësi. Krejt raportet tona shpërblehen ose dënohesh te Allahu. Njeriu flet, njeriu vepron. Krejt këto janë reciprocitet. Çka të bën, çka të mjell shkor. E prandaj Islami ka vlera që neve na vlerëson Islami duke e pas këtë ndjenjë se ne bëjna vepra të mira për të arritë kënaqësinë tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Bamirësia është ahsan Allah, ahsin ahsan Allahu ileyk. Ban mirë, s'ka mundësi dikush me ban mirë e mos më u kthimë të mirë. Natyra, tabiati i insanit kërkon rezultat më njëherë, Allah i sprovon. Bamirësia e Resulullahit para 1400 vjetëve neve na ban dobi. Qysh?
Sa probleme kemi në familjarët që i rregullojnë nëpërmjet hadithit të pejgamberit alayhis salam. Bamirësi, sjellja me kuishin e Resulullahit örnek është sjellje për neve në dynjë dhe ne ti që ke problem me kuishin, ti se ke marr örnekën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ti s'ke terbije dhe s'ke e marrë, sepse ke marr marrën dhe terbijen e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj kit jeta e pejgamberit është bamirësi. Edhe ne mas 1400 vjetëve marrëm örnek prej bamirësisë së pejgamberit Ebu Bekrit, Omerit, Uthmanit, se si kanë vepruar ata në gjitha porët e jetës për ta rregullu raportin me Allahun e madh. Prandaj njerëzit që bëjnë mirë, Allahu çka thot? Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah i don njerëzit që bëjnë vepra të mira. E të kundërtën, Allah ja i don zullumçarin, ai i don vjedhsin, ai i don kamotaxhin, ai i don pianecin, ai i don atë që mirret me narkotik, se don. Pse? Se këto prodhojnë parazita dhe zullum në mesin e shoqërisë. Kryrja e manetit bamirësies ndaj madhnisë Allahut e rregullon raportin shoqëror. Kryrja çysh bëhoç? Po nëse na nuk vjedhemi, ne nuk mirëmi me korrupsion, ne e lexojmë Kur'anin, ne shkollohemi, ne nderohemi mesin ton, ne ndihmojmë fukaran, ndihmojmë koishin, ndihmojmë studentin, e këshillon tjetrin, atëherë rregullohet raporti shoqëror. Amë mungesa e llojeve të bamirësisë, që ka bamirësi ndaj Zotit janë adhurimet. Bamirësi ndaj vetvetit me kryunë e emanetin tem karshi, trupi tem që më ka dhënë Allah, dhe bamirësia ndaj njerëzve të tjerë. O vëllezër, unë do ta tregoj vetëm një ndodhi, jemi në kohën e pandemisë. Edhe njerëzit japin para 12 euro me nejt te spitali, te Sistina apo te ai tjetri. Edhe jep 12.000 dhe vdes. Allah i mëshiroft muslimant. Allahi i shëroft smurit ta, edhe vazhdimisht njerëzit vdesin e smuhëne, për ka regula. E masi, është kjo dukurin mesin ton, për duvetëm një ërnek me përmen, të një bamirësies shumë të vogël, me qmim shumë të vogël, me shpërblim shumë të madhë. Për ndynja, jena herët, për ndynja jem të folë. Për shemëll, ne japëmi edhe mështetëmi, e harojna bamirësien ton që e kemi bo për hirë të Allahit, i japëmi fakturat 2.000, 5.000, 10.000, 20.000, edhe kur në fund rezultati negativ del. Pse i ka dhënë oksigen më tepër? Pse e ka bo ketë? A e gjel me vdekë aty? Në botën islame, një musliman nanën e smut në spital. Dhe pe thirin telefon zakonisht, kur është në gjendje të pështirë, e thirin, hajde, se është në komë, në momentet e funit vdekjes, nëse donë me pa, hajde bëjrën. E merë keri një orë dhe të minuta u thimë, deri me shku të i të spitali. Rrugës të nalë ndalet me marë naftë në pompë të benzinës. Bota arabe nxehtë, normal, edhe ka shumë klima, i shef një tre shpenzë, një prej shpenzëve nuk ka ujë, dhe të eshtur qatë shumë që habitet duke i pa nga klima, dhe të nga kondenzimi ujit klimës, e merë një pikë që pikon me mas 10-15 sekundave ose 20 sekundave dhe ushqen zogën tjetër. Thot, kure pash kështo, thot, u detyrova me nalë kerin e me hi, me ble një shishe uj, me prej plastikën edhe me dhonë me pi uj. Uva, që ka që? Sa kushtonëve? Oshë 2 real, 3 real, oshë 10 euro, oshë 20 dinar. Thot, e mora kerin dhe punisna dhe përbaj dua që Allah u ta më shëron në anën temë. Që ka me shku me patë vdekur? Është në komë. Kur më zbres më rejna, thot hi, thot kur më thojnë mjekët, shkoj të dhoma ku ka qenë dhomën intenzive, thot nanën nuk e kije këtu, thot e pas kanë quë, të të vdekurit ku i qojnë, inna lillahi vë inna ilahi rajiun, dhe fillon me qajtë. Mjekët i thojnë, shkaj të qajtë? Thot për nanën ku e kam komar me marë gjenazën, thot ja, nana jote nuk ka vdekë. Nëna jote prej komës ka shku në dhomën tjetër është, edhe elhamdulillah, për një moment ju ka ndryshu statusi gjendja shëndetësore shumë e mirë është. Kur shka në shef natën, nanën dhikur të bo, istikfar të bo. Ojnë, të qka është? Dhe to birë, thot, isha në komë, thot, Allah i që përbleft për bamirësien që e banë e ti, vazhdo se Allah i donë bamirësit. Unë e për thamë kështo. Thot, pejgamberi a.s. shëronit së mund të juvë me sadaka. Sadakan që e jepti, e shnosht smutin tanë,
e vladin, nanën, babën, apo këtë bamirësi mëse merr me mëse ban për me marr vesh këtë dynjaja. Në ta banë këtë bamirësi veç për hir të Allahut. Unë kam marr një obligim me një fshat prej fshatrave shumë të vështirë, kam i marr 10 familje më të varfër atë çka janë, apo që nuk i njoh hiç. Më jap shku më jap pagua borxhin e bukës dhe tamlit dhe kripës dhe sheqerit që e kam te. Ç'kjo është bamirësi? Jonë me dhëmë pare më marrë vesh këtë dynjaja. Pse? Se Allahu i dënë bëmirësit. Prandaj, ky i badet, o blejzer, nuk ban me anashkalu, po shkajmak i gjithë i badetet. Këtë i badetet lidhët me bëmirësien, ndaj madhnisë Allahut. Bëmirësia regulon raportin shoqnor. Nalet zulumi, nalet vjedhja, nalet kriminaliteti, nalet krejt. E Allahu nuk në ka kriju për me bo zulum, në ka kriju për me bo mirë. U ahsinu, in Allah ju hibbul muhsinin, dhe bani mirë se Allah i donë bëmirësit. Na që tu shka jemi, a dojna mu konë sukses shumë? Këtë dojna mu konë sukses shumë. Mësu bindë shumë në aftësien tonë dhe se ti e shumë i meqëm dhe ki me arritë sukses. Allahu suksesin jaban nasip atynve që bojnë veprën vetëm për hirtë Allahut edhe me ihsan lëk. Unë kam u bë doktor, më kanë shërbimin e tjerëve, me ngrit vlerën e njerëzve, shëndetin e njerëzve. Unë kam u bë hoç për me interpretu dinin e vërtet, me argument nga Kurani dhe Sunneti. Unë kam u bë tregtar, me punësu njerëz dhe me ndihmu të varfërve, dhe me ngrit standardin ekonomik. Dikush e ngrit standardin ekonomik, dikush standardin e diturisë, dikush standardin e fejes, dikush standardin e shoqërisë. Atëherë suksesi arrihet kur ne këtë punojna me ihsanllëk. Tregtari është bamirës, alimi është bamirës, mjeku është bamirës. Nuk e keq përdorë momentin e injekcionit, në vend një euro më ta fakturu 10 euro. Edhe këtë pozitat e tjera. Prandaj, suksesi jeta jonë në varet, edhe sa ki ihsan lëk, sa jeti bamirës. Prandaj, kush donë tjeti sukses shumë dynjat, në shtashton bamirësien. Shtoje bamirësien, shtohet suksesi dhe bereqeti. Allahu, pastaj thot, u bënd njerëzve të dashur, njerëzve që ka janë bëmirësa. Përveç që Allah e donin, Allah i hibën muhsinin, Allah i të bënd të dashur edhe në mesin e njerëzve. Një zulumqar, një vrasës, një kriminal, një hajdut, një kutadione, a e dojnë rrethja e ruhën për ti, këtë ruhën për ti. A më një njerë shka ndimon, një njerë shka është i amën, një njerë shka ka vlera, është ka ihsan lëk taj, ka ihsan lëk. Prej këtyn dhe burrave kena mësune. Qka ban, a njeri? A njeri është i dashur edhe të njerëzit. E bamirësia e sahabëve neve në ban me dasht, bujarin Abdurrahman ibn Aufit, e Abu Bekri që e ka dhonë këtë pasurin për Allah. E Omeri këtë pasurin, gjysën e pasurijës për Allah. A i qetri ka ba luft në mënd të Allahut, a i qetri ka ba diturin në mënd të Allahut, po këtë kam pas me ihsan lëk, me qka me bamirësi. Dhe ne kemi, thash, interes nga bamirësia e të parëve tonë, e pejgamberit a.s. dhe sahabëve, e prandaj, nëse don të duan ty njerëzit, atër ban i mirë njerëzve, nëse i ban këtë smujnë më dash njerëzit. I dashur të njerëzit, nëse ban mirë të njerëzit. Inna Allah, inna rahmet Allah i karibën minel muhsinin. A dojnë rahmetin Allahut, pa? Nuk ka mundësi me kaplu rahmeti Allahut, dikani cili nuk ka ihsan lëk. Nuk është bëmirës. Prandaj Allahut në Kur'an, inna rahmet Allah, me të vërtetë rahmeti Allahut, është afër, shumë afër. Kujna? Minel muhsinin, ndaj bëmirësave. Ndaj bëmirësave. Prandaj, shkak për përparim, shkak për zhvillim, dojna më ngritë për para. Shto e bëmirësien, i sukseshëm individualisht, si familje, a dojmë na si shoqërit në Romi, po, atëherë zhvillimi shoqëror i muslimanve është kur na në gjitha aspektet jemi bëmirës. Në gjitha nevojat që ka nevoj shoqëria jonë, dhe të tëtë me po, ne mu ka në shërbimin e tëre. Dhe el ihsan vësilet ul istishar, el hashja, el khauf, Allahu ta mundësëm ty me pas frikë, respekt Zotin, dhe me pas shpresë të madhe të Allahu, a i cili banë mirë. Zëllumqari, a i ke pa, në ftyrë ka frikë, se në flenë rahat, hecë me trupë mbroje, ruhët, kamera, sigurim, në këtë antë i trishtumë, prej në dynjatë është i trishtumë zëllumqari. Allah ja largonë, banë mirësit ja largonë, kanë frikën nga zemra. Pse?
Omeri radiallahu, ne dini historien, s'po du mundal gjatë. Erdhën delegacion për Jemenit, s'kishte të mbroj, tha ku është emiri i besimtarve, kryetari muslimanve. A ishte me një drunë nërën hijet që aty, nuk e ruj ke kërkush ata. E i tha nuk ke frigë, thot kërkuna si ku më bënë zëllonë. Kusht të runë ty, thot më runë Allahu. Nëse ne kina me ije, këtë bindje se Allahu të runë ty dhe Allahi është me ty me ije të Allah, atëherë, pa dyshim se Zotit alargon frigën dhe stresin. Ti që ke frigë dhe stres, ti që trishtohesh për jetës tënde, ti që tutesh për hijes tënde, ti pak jetu bo mirë. Shtoje bamirësin dhe Allahot, Allah i të alargon frigën nga zemra jote. Bamirësia ti largon edhe mendimet e këqia. Edhe mendimet e këqia dhe ki me mendu vazhdimisht pozitiv, ki me mendu vazhdimisht mirë për Allahon, për insanin. A ke pa do njerëz i kanë kitë mirat, ka shpi, ka sen, e i kanë më mhimë më vjedhë, shteti ka më mbo zullom, ka me fillu lufta, pandemia ka më në mënal ekonomi, dhe të vazhdimisht jeton në stres dhe në trishtim shumë të madhë. Pse? Se i mungon bamirësia. Kush është kriju si jetës tane? I të mirave që ti ka dhonë Allah, Allah. A tërështoj të mirat e Allahit duke e qenë falendërus ndaj të mirave të Zotit. Edhe Allahu ta ledëson rrugën e ilmit ati që kërkon, ai që është bamirës. Edhe kjo është një çelësi i suksesit. Ilmi, dituria e përgjithshme, e sidomos ndaj madhësisë Allahut e parë si prioritet, nëse dojnë na të nashtohet dituria, atëherë bani mirë, Allah i ta qelë diapazonin e diturijës, ka Zoti me pa dritën e Allahut, me pa dritën e Kur'anit, me pa dritën e sunetit. Shtoja bamirësien, Allahu ka më ta bar rëzk ilmin më të dobishëm të jetës tane për Allah i më trujt nga kurthat e shejtanit, nga kurthat e insanit, që i mungon shumë kujna, mundsh me pas pasuri s'ki dituri. Mund është me pas edhe pasuri dhe dituri, po s'ki bëmirësi. Ki pasuri, ki dituri. Po çka? Të mungon bëmirësia. Pra ndaj shtoje bëmirësia, duke e lutur Allahun subhanu wa ta'ala, që Allahot na shpërblej neve dhe juve. E lusim Allahun e madhë, edhe pikën e funit për përfundojmë. Kitë kemi e vlatë, kitë e dojmë me rujtë malin, kitë e dojmë me rujtë e vladin. Edukimi e fëmijëve tonë, edukoni fëmijët e juve të bo mirë. Allah i thotë, musliman thojnë, Allah i të rujtë e vlatë. Po në zdibe me eduku fëmit, po zdi me shkollu fëmit, që Allah im ka dhënë këtë mirat, po zdi. Banë mirë, duat e njerëzve, bamirësia jo të tirun e vladin, e shëronë smutin. Prandaj, në format të ndryshëm, kitë në e shka imi, kina mundësi për me ba mirë. A të rësit cili prej neve, mësus, profesor, trektar, hoqë, arsimtar, zanadgji, plak, kitë kina mundësi. Që kjo haqia ka mundësi me ba mirë, sot? Cila është e mira këti? Me thonë, o Allah, në më shira dhe në bashkon në gjennet, sukur në ke bashkun në Ramazan këtë gjami. Që duaj ati? Është bamirësi. Se dhe me bo dua është bamirësi. E lusim Allahun e madhë me emrat e bukur ti dhe cilësit e ti të larta, që Allahut në më shira neve dhe juve, në ban nga ata që e kemi në ngrit vëdil, që të kemi kujdej se Allahun në përcjel neve. Masi Allahun në përcjel, atër më zgabojnë. Po të bëjmë veprat mira, me mundësit që i kemi, e lusim Allahun t'i pranon veprat tona, Allahu kabul agjerimin dhe gjitha ibadetit, e kullu qavli hadha, wa stagfirullaha li, wa lakum, wa lisa'il muslimin, fa stagfiruhina, wa li ghafuru rahim, akhiru davanin, alhamdulillahi rabbil alamin.